Atëherë sonë dëftojmë në Folë Shqipëshoj dhe një djallë tjetëri këngëtar i cili ka bërë shumë projekte, shumë këngë, jeton në Zvicër, quhet Guri Martini! Mirë se erdhe në Folë Shqipëshoj. Mirë se u gjeta. Guri, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Mersi që të kemi në studio. Këtë djallë këtu, Aljef? Tia? Unë jam. Guri, je 24 vjeçar. Po. I lindur dhe i rritur në Emenbrück të Lucernit. Emenbrück. Shout out. Shout out. Po se ti të shout out ose më mund të kuptoj unë, se çfarë më han. A K A G R M V. G R M V, po shkurt Guri Martini. A Guri Martini shkurt domon. Bukur shumë. Bukur shumë. Atëherë i lindur në Lucern në Mënbruk Lucern, që 16 vjeçar kam organizuar evente thot, eventin e parë 16 vjeçar dhe prej asaj dite deri më sot unë organizoj evente. Prej vitit 2015 kam qit thot Guri të parin koleksion të teshave design. Bukur shumë për e ledzoj si shma ke shkrujt. Edhe në 2017 kom njës me bo muzik. Trap, jo rap. Zotin Arruj, qka dhe më thonë që ke muzika trap? Trap, dhe më thonë New School. Jo që të senet vjetër ose janë metal, jo. Ah, trap. Trap. Jo trap, se në në shqitëtër i kena trap, më të më keq. Ja, më mirë. Mirë, burë. A dherë, Guri, edhe jërë falenderit që je në studio. Falenderit për juve. Ka loj loj gurësh, Guri. Shumë loj. A di që ka shumë loj gurësh. Cili Guri e ti? My 40. My 40. Cili My 40? Guri. Guri. Diamant apo Rubin? Ha? Diamant My 40. Diamant My 40. Bukur shumë. Cilin gurës zhjetë nga këta këtu? Shikoj pak gurët këtu në studio. Cilin e kishe zhjetë nga këta? Janë 6 gurët. Të lutëm, sepse njëri... Parin. Të parin. Atëher, guri i parë është... Guri i parë është gurë opal. Guri i hanës. Shumë bukur. Atëher, qëfar do të ndodhë me ju në të ardhën? Me këtët gurë do të tregojmë. Guri i parë është guri i hanës opal. Fakti që e keni zgjidhur dhe e keni përzgjidhur pikërisht atë, tregon se tani ju nevojitet një pushim dhe zhurma dhe nga zhurma dhe nga obligimet. Pra ju nevojitet një pushim nga zhurma dhe obligimet. Ndjeni nevojën që të shkyqeni dhe për një kohë t'i harroni problemet. A është e vërtet? Vërtet. A është e vërtet? Besoj se po. E qete pra, ja. Ju nevojitet kohë që t'i rrugulloni edhe ndjenjat tuaja. A ju duhet të ko me i rëgullu në djenjat tuja? Shumë. Tu kanë përzi në djenjat? Po, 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 gjithë. E zhjullë dhe gurin vete, nuk thashën me zhjith, e, bravo. Atëherë, është fakt që tu kanë përzi në djenjat? Mhm. Oho, me isë, që ka e vërtet kjo. Atëherë, për juve, mësë miri do të ishte që një disa dit që po vinë, apo edhe javet të ulltoni diku për një pushim të shkurt. Pra, të këshillon për të ulltuar për pushime të shkurt. Ku ka pak turist dhe shumë vendet bukra. Nëse nuk mund të aboni këtë, organizoni thot një fundjav, le dhe jetë fundjav në mal apo në fshat. Pra, gjeni kohë për pushim Guri. Po fletë kë Guri i parë që zgjodhëti, po palë Guri hanës, po fletë për karakterin tënë. Tu kanë përzin djenjat, edhe thot bën pushim, e thot ose në mal ose diku në fshat. A ki nevoj për pushim? Po, gjithësys. Po, ki përnu shumë kohë në fundit? Po, Zvicra banë stres, të një. Po, a? Banë stres Zvicra? Shumë. Edhe tyja? Edhe ty që ke linë këtua? Po, mas shumë të bile. Shaj, maj Aleksandra, vasmen shtu për të asë dizë stresin në shpizër? Si stres. Si stres. E ty besti, huat në midi. Shumë stres. Shumë stres. Ej, shumë stres, fil stres. Ish fil stres. Gur bohet mur. A e ke ndërtu shpinë ala ajo? Baba kanë dërtu. Baba, po, ti jo alo. Bukur, thonë që dy gurë bëjnë zjarin. Sa vargje e bëjnë këtë rapin, ose trap? Sa vargje duhet për me bëjnë një... Biti është më rëndësishëm. Biti është më rëndësishëm. Më rëndësishëm se tekstin. Ja, ja, normal jo, po nëso biti dop, ti s'mun është kërgjohë më bo. S'mun është kërgjohë, pa bit nuk bëhet muzika, nuk bëhet sukses. Sen, sen, ajo, esenca. E bitin e ka ndorë producenti, odër? Po. Edhe veta, po edhe shproducenti? Ja, edhe producenti. Producenti, bukur shumë. Na fol pak për këngët tua, Guri, sepse sonë të je këtu në Folë Shqipëshoj për të promovuar këngën tënde, e cila është me pau, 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 pau. Ka disa gabime, po step by step. Qësa ka jetë bu muzikë tash? Qëse
11 muaj. 11 muaj. Sa sa kongi ke qit në çeku? 6. 6 kong për 11 muaj. Po. Sa më dhe ma shumë, po këtë me spot, a ka përbua po. Je, ke qenë marrë me organizime e vendesh. Mm-hmm. Si të erdhi ideja me u fut muzikë vetë? Se kam, jam konë menedjeri dy artista, këtu në docent, Frankie Lute Hardy. Atër, ja këmë nishtë me bërë për vetë vetën, më mirë. Pra, ke pas talentin gjithmonë me kënu? Jam konë disa në studio me shumë njerës talentu. Okej, okay, edhe pas të e gjithmonë pëse jo? Atër, sash pëse jo, se shumë, nuk ka shumë probleme me bërë një muzikë, një konë. Dhe më thona, kje edhe naj pun tjetër përveç eventave dhe muzikë, sa mirë është 100% dhe qme? Ja, direkt tash 90% në muzikë, 10% në moj babës. 10% babs? Po. A ta e progër 10% ajo 100% baba? 200%. 200%. Me 10% punë dhe 200% rogën? Po, gjithsy. E, qaj është babs, bla, hej. E përshëndesim edhe babën tënë, sepse personalisht e njofë dhe babën, deden edhe grishën, no, në një përshëndes të dy se ke dy print të mrekullushën. Përshëndetje. I përshëndes. A me ndonë Guri Martini se një dit ti do jetosh prej muzikës, pra do eqesh dorë edhe në ty 10% që i babës? Ja, i shola po, po zdijet se me muzikë Shqip ma shumë merë pare me club shows, e sene, jo me, që shumë thonë, Spotify e këto. Me koncerte, jo oh. me kong që e shesish ose që e ngojnë në Spotify, Apple Music. Po, a, dhe më ndosh... Në qelet Spotify, e sene, Apple Music, nuk kanë të. A më ndonë që një dit ti do merësh me koncerte, pra kong tua, do kërkosh edhe do kësh? I shola po. I shola po. Se, po. Pra ato, pretendon? Po, gjithësysh. Bukur shumë. E kush po ti bën kongët i tekstet të gjonat? Vetë gjitha ke studion tonë. Po. Edhe me tekstet gjitha vetë. Po, gjithsesi. Edhe nimojnë shok, normal. Po, patjetër. Kam shumë shok në Kosovë se nimojnë se kam përzien tekstet as jam rri këtu. Me gjuhën e mirë në shqipen, se je lind këtu po. Jo, keq, jo keq. E ke mësuar mirë. Faleminderit. Atë të pëlqen më shku me udhtu me jetu në Kosovë Guri? Me jetu, ja, ndimën jo. Ndim, ndër po. Po. Sa kanë fasa ndolë sa të pishin me Art My Doctin Bot, çysa të. Se çka kanë ndolë atë? Ari më adoptin bot, pushim. Po thojnë për në Prishtinë. Ari. Po thojnë ashtu Ari. Ndimën se e ka shoqë. Ari më ndotur. Po të kuptoj. Dua mirë për një kohë gjatë. E bukur. Po tash i Guri këtu në Zvicër ka shumë stres këtu. Po. Në Kosovë nuk ka asha shumë. Po Kosovë ka pak më pak. Më pak. Pse mos vjen në Kosovë për shembull që s'ka stres hiç, po vi merr një duhet hartojnë trutën këtu për shembull. Bje fjala. Po këtu janë sana pak më të vështira sana. Po aty jet. Ndër aty dimë këtu. Në verë atje ndimër këtu. Bukur shumë. Për 11 muaj ke bërë 6 kong. Po. Ma shumë, po i kam... Po lidhin në emrin tonë, Guri. Shumë, i lidhë, po. Disa gurë sillin energji pozitive. Energji pozitive, ati që të më thonë? Po. Energji pozitive, energji. Ja, ja, ja. Po ti Guri, dhe më na sill atmosferë pozitive në Polishtip Show? Gjithësysh. Gjithësysh? Po. Apo në këneshe ta me pau pau? Ja, ato, ja, ja. Një ma tre. Një ma tre? Tak, tak, shqipe, ej, pa, pa, shumë e bukur. Dhe cilën kong të ravisht sonde në Photoshop Show, Guri Martini? Reka. Reka, kong nga me e fundit? Ja, jo me fundit, po... E me fundit ka për të damit 27, po, sonde me reken të ravisht. I me thosh për të rishiku që për andjekin? Për krejt shqiptar? Për krejt shqiptar. Fëll një shqip, musaron i gjuhin. Fëll një shqip, musaron i gjuhin. Ju për cili me Duart Rokitin dhe me Big Up, falenderit shumë që i qëtë pjesë e jona.